Eliminimi i Ledionës gjatë prajmit të SMR-tës është shoqëruar me polemika të shumta pasi shumica mendon se nuk duhet të dilte Lediona dhe nuk ishte publiku ai që nxori Ledionën për produksioni dhe madje nuk i dhanë asnjë bilet kthimi. Qëllimi i tyre ishte të ndante grupin Lediona, Juli dhe Eriola. Pas daljes nga shtëpia Big Brother VIP dhe ardhjes në studio, Ledioni pyet Ledionën se sipas mendimit të saj, kush e fiton Big Brother VIP. Lediona shprehet se këtë vit dëshiron që ta fitojë një vajzë dhe thot Egla, deklaratë të cilën Lediona e ka sqaruar shumë herë sepse zgjedh Eglën. Sipas saj, Eglën është një lojtare shumë të ftohtë, e cila shkon në limite ndërsa Juli dhe Eriola janë të ndjeshëm. Egla luan ftohtë. Por se asnjëherë më parë nuk ka ndodhur që produksioni të tregojë banorëve brenda shtëpisë së Big Brother VIP intervistat e banorëve të eliminuar, ndërsa intervistën e Ledionës e dhanë dhe madje intervista nuk ishte e plot pasi Lediona jep sqarime se pse zgjodhi Eglën. Po pse këtë herë produksioni vendosi të tregojë banorëve intervistën e Ledionës? Edhe një herë produksioni vërtetoi se eliminimi i Ledionës ishte i paracaktuar dhe qëllimi ishte të ndante grupin Juli, Eriola, Lediona. Dhe me dhënien e kësaj interviste, doni patjetër të demoralizonin Julin dhe Eriolën. Për informacione të minutës së fundit, bëni subscribe kanalin Zona VIP.